Vëllezër shqipëtarë, të prekim urtësinë, të zëmë udhën e mbarë, të ngjallim Shqipërinë. Shqipëria ka qenë, edhe po do t'jetë, po sot në ditët tënë, të met të mos ketë. E ka nderuar Zoti gjithë një Shqipërinë, ish fort mirë që moti do bëhet dhe tani. Sa ishte trimëria në atë kohë të vjetër, kish emrë Shqipëria, sa s'kish në vend tjetër, sa burra kordhëtar kanë nxjerrë Shqipëria, më pastaj e më parë, që shkruan historia, ajo ish kohë e zjarrt, dhe kish mundime tepër, po sot pënd dhe kordh, na duhet nuk tjetër, o burra shqipëtar, të marrim diturit, se s'është kohë e parë, tani lipset dritë. Të shkruajmë gjuhën tënë, kombin ta ndritojmë, gjithë që është e shka qenë, nga dalës ta mësojmë, pa shinish gjuhë e mirë, sa shije ka e hije, që bukur edhe lirë, si gjuhë perëndi. Shumë e bardh kjo ditë, për gjithë shqipëtarët, do na sjell një dritë, që se kishin të parët, kjo dritë do na bjerë, të gjitha mirësit, dhe gjithë do t'i ngrer, dëmet e marzit, si lum kush zë të mbjell, lum kush vë këtë pemë, se kjo ka për të pjell, s'mbulohet me rem.